Ha me qilësa. Duhet, sa me qelësa ke? Qysh me sa me qilësa Sa me qelësa? Ky është me zhurmë. O i leu, që Po, vjen nga o i leu, që jo, vjen. mër, o, ja kena hek me zhurmë, thujnë, dezo. Bo s'pi thëmë, ne. Ndezo? Si të i thonë mirë? Thuj edhe njerë. Ndezo? U, në një, ja, ky ka një pikë non, shi pikë kopi. Ja, ky gjermanisht e ka, keti ka gjermanisht ky. Në shqipin s'ta foli mirë, gjermanisht. O, Fali Gjermanisht, dhe dhezët, fali mo. po s'di jo ne. Se qysh e dhez një këta i leu? Po, mos më kalon me girokor. Pa e ke një isha që ka dhez. Po jo. Thuj gjermanisht, thuj. Të lështi mos më shka neva, Po, pa gjermanisht. shtyje sa dush, po Po tash po s'baj. shkojnë kurs gjermanisht, s'po shka për me dhez pika. Bravo, bravo, nga mu. Bite? Për budallë ke edhe ti si qifi. Bite nga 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 nga. Që gjilë të dhe budallë. Ku, të ja asamblesti, ku, me na morë poshtë. E, ti, majmon. Që po të emnin? Lim. Lim, cimi lim, të doja se lim. Gëm që po të Da se lim e kom Ka një po ma jap një farë vullneti, lezet që mi. Faleminderit.